1500 shqiptarë që vuajnë dënimin në burgjet britanike sipas marrëveshjes dypalëshe janë subjekt transferimi, por vetëm 105 është kapaciteti i vendeve të lira në Shqipëri për individët e burgosur. Në këtë aspekt, Shqipëria nuk mund ta mbulojë këtë marrëveshje, por zëvendës ministrja e drejtësisë në Komision për Politikën e Jashtme dhe atë të Sigurisë Kombëtare u shpreh se transferimi mund të kryhet vetëm sipas plotësimit të kushteve specifike që marrëveshja parashikon. E para duhet plotësohet natyrisht kriteri shtetësisë, e dyta personi i dënuar jep përqimin për të transferuar, e treta natyrisht duhet respektohet parimi reciprocitetit. Vendimi duhet jetë i formës së prerë dhe gjithashtu nuk duhet që të ketë asnjë procedim penal i cili është duke u zhvilluar në vendin e cilit synon që transferoj. Sipas deputetit demokrat të moralizoti, kjo marrëveshje penalizon Shqipërinë pasi 500 euro është kostoja mujore një të burgosuri në vendin ton, vlerë e cila me shtimin e numrit të burgosurve si pasojë e transferimit, është e papërballueshme dhe jo e drejtë. Përveç detyrimeve ndërkombëtare, çfarë fitojmë ne në këtë marrëveshje? Për një vend të varfër, 500 euro janë njerëz që janë të lirë dhe nuk i arrin dot. Pse duhet ta pranojmë ne këtë gjë? Për të kënaqur britanikët? Përshtatja e dënimit për të burgosurin sipas legjislacionit të shtetit transferues është një çështje e cila mbetet problematike, pasi ligji parashikon kohë të ndryshme dënimi për vepra penale të kryera në shtetet përkatëse. Zëvendës ministrja u shpreh se në këto raste çështja do të rivlerësohet nga gjykata. Ne kemi parashikuar një tabelë që është indikative për gjykatat, si se do duhet të përshtasin dënimin kur dënimi maksimal në Britani është më i madh se dënimi maksimal në Shqipëri. Pavarësisht votës për ekstradimin të shqiptarëve të burgosur në Britaninë e Madhe, sipas deputetëve në të dy komisionet, kjo marrëveshje rrit marrëdhënien midis dy vendeve, por nuk ndihmon në rehabilitimin e të dënuarve.